Met dat gaat om de tweede dumie is om dit. We zijn in tonen in Italië en zeer urdra arresti per niet het niet steeds als je daar per cilve non om dit te arrestuar de duits spalden kerkim. De cilve die aan piese groepen we të strukturuar kriminalet të cilat operojnë në fushën e trafikimit të narkotikëve mes dy vendeve, Shqipëri dhe Itali, kryesisht për lëndët narkotike të llojit cannabis sativa, ku nga operacionet e kryera në shtetin italian për gjatë viteve 2016-2017 janë sekuestruar gjithsej 2.5 ton lëndë narkotike të llojit cannabis sativa, 1 kg kokainë dhe 1 kg heroinë. Arrestimi i disa prej këtyre shtetasve është bërë si rezultat i hetimeve të përbashkëta të kryera mes prokurorisë pranë gjykatës shkallëspar për krime të rënda Tiranë dhe prokurorisë së Barit në Itali, drejtoria rajonale antimafia.